Në ditën kur është para parë të filloj viti i ri shkollor, nxënësit ende nuk e kanë të qartë nëse më 1 shtator do t'i kthehen bankave shkollore. Kjo pasi që Ministria e Arsimit dhe Sindikata e Bashkuar e Arsimit nuk kanë arritur të dakordohen për ndërprerjen e grevës së mësimdhënësve. Ministria e Arsimit Arbriena Gafsi, përmes një konference të mbajtur për media, ka thënë se 90% e institucioneve nuk do t'i bashkojnë grevës së thirrur nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës. Ajo ka thënë se si ministri kanë bërë të gjitha përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor më 1 shtator. Unë pres dhe kërkoj që të mos ketë grevë as në sektorin e arsimit, e sidomos në sektorin e arsimit, në qerdhe e në shkolla, ku fëmijët e presin 1 shtatorin që të fillojnë mësim. Mirë po, kryetari Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Raman Jasharaj, u ka bërë thirrje prindërve që të mos t'i dërgojnë fëmijët të enjtë në shkolla. Ai ka thënë se përkundër tendencave për t'i friksuar mësimdhënësit, këta të fundit nuk do të tërhiqen nga grevat. Le t'i ndalin shantazhet, le t'i ndalin kërcënimet, le të ofrojnë zgjedhje, bashkarisht mund t'ja dalim duke ulur e duke biseduar. Nxënësit nuk kanë çka të vinë në shkollë, nga se mësimdhënësit e tyre janë në grevë, të cilën nuk e deshten, por nuk paten zgjedhje tjetër. Pas deklaratave të zbashkut, kanë reaguar nga Këshilli i Prindërve të Kosovës. Nga ky këshill kanë kërkuar nga Ministria e Arsimit dhe Zbashkut që të gjejë një zgjidhje, pasi sipas tyre është e papranueshme që më 1 shtator fëmijët të qëndrojnë në shtëpi,